Situata hidrike ka favorizuar aktivitetin tregtar të korporatës elektroenergjitike shqiptare, që deri në këtë periudhë të vitit ka kryer dy tender për shitje energjie, si dhe një sër procedurash optimizimi. Sipas të dhënave të përpunuara nga televizioni Skan, deri më tani Kesh ka gjeneruar rreth 6.2 milion euro të ardhura. Pjesa më e madhe e tyre është gjeneruar nga procedurat e shitjes së energjisë, ku të ardhurat nga dy procedurat e shitjes kapin vlerën e rreth 4.8 milion euro. Në total, Kesh ka shitur 80.000 megavator energji, teksa çmimi varion sipas lotit nga 51 euro për megavator që është më i ulti, në 86 euro për megavator që është çmimi më i lartë i shitjes. Ndërkaq, pjesa tjetër e të ardhurave prej rreth 1.4 milion euro janë siguruar nga procedurat e optimizimit që përfshin shitje dhe blerje të energjisë elektrike. Realizimi procedurave të shitbleries së energjisë synon përfitimin nga diferenca e çmimit të shitjes me ato të blerjes. Kjo pasi e njëjta sasi energjie blihet dhe shitet në profile të ndryshme orare. Ndërkohë që referuar legjislacionit në fuqi, blerja bëhet me çmim më të ulët se shitja, duke siguruar të ardhurat shtesë për korporatën elektroenergjitike shqiptare. Paralelisht me këtë aktivitet, deri më tani nuk është raportuar asnjë procedurë blerje e energjisë.